Nuk ju pëlqen pamja e fytyrës tuaj? Keni një hundë asimetrike apo me kurriz? Kirurgu plastik gjerman Milos Kovačević ka zgjidhjen e problemit tuaj. Ai sjell në Spitalin Amerikan në Tiranë teknikën më të fundit të rinoplastikës. Modelon hundën pa thyer kockat dhe pa dhimbje. Kjo teknik quhet pezo. Shndëron energjinë elektrike në ultratinguj dhe i jep mundësinë kirurgut të ndryshoj formën e hundës, duke lënë të paprekura indet e buta, si lëkurën, mukozat, enët dhe nervat. Teknika revolucionarizuese i garanton pacientit riaftësim në një kohë më të shkurtër dhe më pak entje dhe nxirje të fytyrës pas operacionit. Kjo metodë është patentuar nga kirurgu gjerman Milos Kovačević dhe kryhet vetëm prej tij. Mjeku me përvojë 20 vjeçare, i njohur ndërkombëtarisht, gjatë muajit tetor do të jetë në Spitalin Amerikan për të kryer konsulta dhe ndërhyrje.